Të dashur, të respektuar besimtar, vëllezër dhe motra. Sot me lejet Allahut të lartësuar jemi në surën e radhës, Suratul Munafikun. Surja Munafikun që e ka marrë emrin e munafikëve apo hipokritëve. Një sure medinase prej 11 ajeteve. Kjo sure tregon për një kategori të njerëzve që besimtarët musliman në krye profetin sallallahu alaihi wasallam u përballën në momentin që shkuan në Medinë. Bëhet fjalë për Abdullah ibn Ubej ibn Seluli, i cili në historinë islame do të quhet edhe si krye munafiku, krye hipokriti, sepse para se të shkonte profeti sallallahu alaihi wasallam në Medinë, po përgatitej terreni që ky person të bëjë mbret, të bëjë i pari i Medinasve, dhe në momentin që shkoi profeti alaihi salatu wasalam, ky plan u prish. Dhe nga ai moment ky krijoi një armiqësi ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam dhe ndaj muslimanëve. Mirpo, duke parë se nuk kishte çfarë të bënte drejt për së drejti ndaj tyre, ai zgjodhi që në dukje të quhej musliman, të pranonte islamin me fjalët e tij, të shkonte tek profeti sallallahu alaihi wasallam dhe të dëshmonte që ai u bë musliman. Mirpo nga ai moment, ai edhe pse hiqej si musliman në të jashtmen e tij, në zemrën e tij ishte një armik i përbetuar i islamit, i profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe në çdo rast që atij vinte mundësia, ai ishte armik i hapur i muslimanëve, duke bashkëpunuar me të tjerët, duke bërë çmos që si muslimanët të dëmtoheshin nga Mekasit që ishin të jashtëm apo edhe nga brenda që ishte vetë ai. Dhe për të dhënë një shembull se çfarë njeriu ishte ky dhe njerëzit që ndiqnin këtë, kur muslimanët u përgatitën për luftën e Uhudit, ku bashkë me ndjekësit e Abdullah ibn Ubej ibn Selulit, ushtria muslimane u bë përafërsisht 1000 personave, duke shkuar në fushë betejë, krye munafiku i largon njerëzit që ndiqnin atë, duke futur porçarje dhe largohet nga ushtria muslimanëve me 300 të tjerë. Dhe imagjinoni çfarë tradhtie u bë karshi muslimanëve në momentin ku ishte nevoja më e madhe. Pra, ky fakt mjafton se çfarë individi ishte ky person dhe se si ky kërkonte të përçante muslimanët nga brenda me hipokrizinë e tij. Dhe kjo shpjegohet shumë bukur në surën Munafikun tek 8 ajetet e para, të cilat pikërisht flasin edhe për Abdullah ibn Ubej ibn Selulin, krye munafikun, si person që disa ajete kanë ardhur për këtë person, por po ashtu ne përballemi edhe me fenomenin e hipokrizisë, e cila gjatë e gjerë në disa ajete shpjegohet në Kur'anin famëlart si një cilësi që patjetër është një cilësi që Allahu i lartësuar nuk e don, e urren dhe e dënon atë në këtë botë edhe në botën tjetër. Ajo çfarë është shumë e rëndësishme për të kuptuar, të dashur besimtar, është se munafiku jeton si musliman brenda muslimanëve me sjellje dhe fjalë, por ai është armik i tyre me zemër dhe me veprat që i bën në fshehtësi. Allahu i lartësuar thot në Kur'anin famëlart: "Wa minan nasi ma yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yashurun." Ka njerëz të cilët thonë e besojmë Allahun dhe botën tjetër, por në realitet ata nuk janë besimtarë, sepse ata janë hipokrit, pra pikërisht. Ata përpiqen të mashtrojnë Allahun dhe ata që besuan, por në të vërtetë ata nuk mashtrojnë tjetër pos vetvetes dhe janë pikërisht ata që nuk e kuptojnë këtë fakt. Dhe kanë thënë dietarët se hipokrizia është dy llojshe. Është hipokrizi në zemër dhe vepra dhe është hipokrizi e cila në momentin që është me zemër, ajo është kufër, është mohim i Allahut të lartësuar. Ndërkohë hipokrizia që është në vepra konsiderohet gjuna i madh, i cili meriton dënim tek Allahu subhanahu wa taala. Për sa i përket hipokrizisë, dyfytyrësisë që është në zemër të dashur besimtar, në surën Munafikun, ku Allahu i lartësuar thotë: "Idha ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah
dhe kur të vinë ty o Muhammed hipokritët, ata thonë dëshmojmë se ti vërtet je i dërguari i Allahut, siç bëri pikërisht Abdullah ibn Ubej ibn Seluli. Dëshmojmë se ti je i dërguari i Allahut, por Allahu do ta përgënjeshtroj këtë fakt. Dhe do të thotë wallahu yashhadu innal munafiquna lakadhibun. Le ta dinë që kjo dëshmi është pikërisht një dëshmi mashtruese, është një dëshmi që gënjen ata njerëz që vinë në këtë fakt, sepse ata e kanë në zemrën e tyre mohimin, por thjesht duan që të hiqen si besimtar. Dhe në Kuranin famëlart ne përballemi me 3 kategori të njerëzve. Gjithsecili prej njerëzve është pjesë e kësaj kategorie. Ose do të jenë njerëz që janë besimtar, ose që janë jo besimtar, ose më pas që janë hipokrit, që janë dy fytyrsha. Por sa i përket njerëzve që janë besimtar, këta me lehtë Allahu të lartësuar do të jenë në xhenet, sepse këta janë njerëz që besojnë Allahun, përpiqen të jenë të dobishëm, përpiqen që të bëjnë punë të mira, përpiqen që të jetojnë me ligjet e Zotit subhanahu wa taala. Për sa i përket jo besimtarve, mohuesve, që vdesin dhe largon nga kjo botë pa e besuar Allahun një të vetëm, pa e besuar në besimin e pastër që ai nuk ka të ngjashëm, nuk ka bir, nuk ka shok, nuk bën idhujtari, pra këta njerëz, këta nëse vdesin në këtë besim të gabuar, këta njerëz do të përfundojnë në zjarrin e xhehenemit. Po edhe xhehenemi ka disa grada në bazë të veprave të këtyre njerëzve. Dhe kategoria e tretë është kategoria e hipokritëve, që jo vetëm që janë mohues, jo vetëm që janë jo besimtar, por për faktin se hiqen si besimtar, jetojnë si musliman në mesin e muslimanëve dhe duan të dëmtojnë, Allahu për këta njerëz i ka cilësuar se do të jenë në fundin e zjarrit të xhehenemit. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, dhe pa diskutim që munafiqët, hipokritët do të jenë në shtresën më të ulët, do të jenë në fund të zjarrit të xhehenemit. Sepse të dashur besimtar, atë që e ke armik, ai që të sulmon haptazi, është më i mirë se sa munafiku, sepse atë e ke përballë, e shikon çfarë vepron. Ndërkohë munafiku, hipokriti është brenda teje. Ai është i veshur si ty, ai flet sikurse ty, por në vetvete ai është armiku jot në brendësinë tënde. Dhe pikërisht këta njerëz janë njerëzit më të urryer të Allahut subhanahu wa taala. Ne mund të jemi të ekspozuar nga hipokrizia në vepër. Hipokrizia në vepër, siç e thash më lart, është një gjuna i madh. Pra njerëzit mund të jenë të ekspozuar nga vepra e tyre. Çfarë do të thotë hipokrizia në vepër? Do të thotë në momentin që ti nuk e bën një vepër për të fituar totalisht kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala, por mundet që vepra jote të jetë ngjyrosur edhe me pëlqimin e njerëzve. Mund të kesh njëtin tjetër përveç se kënaqësisë së Allahut xhaleshanu, gjë për të cilën lutim Allahun që mos na bëj për kësaj kategorie. Për shembull, ne kemi argumente të qarta, të cilat edhe Kurani famëlart, edhe profeti sallallahu alaihi wasallam flasin për shenjat e munafikëve. Allahu në surën Nisa 142 thot: Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allaha illa qalila. Dhe këtu është një cilësi që e përmend Allahu për munafikët, që është me të vërtetë një vetë kritik që gjithsecili prej nesh duhet ja bëj vetvetes së tij. Dhe thot Allahu në Kur'an, hipokritët përpiqen ta mashtrojnë Allahun duke u paraqitur rreshëm si besimtar. Por Allahu në fakt i mashtron ata. Ata edhe kur falen, pra kur çohen për të falur namazin, falen me përtaci dhe vetëm sa për të dukur tek njerëzit dhe nuk e përmendin pothuajse pak Allahun e lartësuar. Dhe kjo përmendje është sa për sy e faqe është ideja. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë se një nga cilësitë që mund të dallohet munafiku është namazi i sabahut dhe namazi i yatsis. Që do të thotë janë dy namazet ku hipokritët e kanë shumë të vështirë të prezantojnë në xhami. Për vetë faktin sepse ai nga që nuk e ndjen prezencën në namazin e sabahut dhe në namazin e yatsis që ta ndjen në zemrën e tij, ai është i detyruar të shkojë në xhami, sepse ai mendon se po nuk shkova, kuptojnë që jam armiku tyre. Dhe në këtë fakt çfarë bëjnë ata?
zgjohen me përtesë. Imagjino një njeri që nuk do të lëvizë nga vendi, por është i detyruar, nuk e ka me sinqeritet, po hipokrizia e tij e detyron të çohet nga shtrati në mëngjes. Po edhe në mbrëmje në namazin e yacis kur ai është për të fjetur, detyrohet të shkojë sepse do që t'u duket njerëzve si besimtar. Dhe pikërisht këtë e ka përmendur profeti sallallahu alaihi wasallam që aty do të kuptohen më së qarti munafikët. Dhe patjetër kjo nuk do të thotë që ai besimtar që përpiqet me mishe me shpirt për të ardhur në namazin e sabat apo të yacis për ta falur me xhamat në xhami dhe nëse nuk prezanton dot për shkak të ngarkesës së punës e gjitha më radh, por shpirti do që të jetë në xhami, kjo është totalisht kategori tjetër. Por këtu bëhet fjalë pikërisht për këta njerëz, të cilët pra hiqen si besimtar dhe ka disa momente që këta dallojnë, domethënë që me të vërtetë nuk janë besimtar. Po ashtu thot profeti sallallahu alaihi wasallam se kush i ka 4 cilësi është munafik, është hipokrit. Është hipokrit i kulluar në fakt, është 24 karat. Por edhe nëse ka një prej këtyre 4 kategorive, le ta di që ka një pjesë të hipokrizisë dhe derisa ta heqë atë, ai do të quhet që ka cilësi të hipokritëve. Kjo do të thotë edhe ky hadith është i drejtuar besimtarëve musliman, është i drejtuar atyre të cilët neglizhojnë këto cilësi, është i drejtuar atyre besimtarëve që bëjnë pjesë të moralit të tyre në jetën e përditshme të praktikës së tyre disa cilësi që nuk duhet i kenë besimtarët musliman. Dhe tha profeti sallallahu alaihi wasallam, hipokriti kur flet gënjen, nëse i besohet diçka tradhton, nëse premton e shkel premtimin dhe nëse debaton ai i kalon kufit. Pra 4 cilësi që nëse gjenden tek besimtari le ta di që ka një prej cilësive të hipokritit. Pra dhe një për ta përsëritur. Kur flet gënjen, kur i besohet diçka tradhton, kur premton për diçka e shkel premtimin dhe kur debaton ai i shkel kufit. Çfarë do thotë kur debaton i shkel kufit? Sikurse e vendos dikë përpara dhe çfarë nuk mund t'i bëj më pas. Don që ta bëj rezile të dali ky triumfator. Pikërisht këto janë cilësi të hipokritit. Dhe nëse e ka një karakteristik prej tyre, nëse nuk i ka të 4-ta, ai duhet që ta largoj atë karakteristik që të shpëtoj nga cilësitë e të qenurit munafik dhe hipokrit. Po ashtu tha profeti alayhis salam, shenjat e munafikut janë 3. Nëse flet gënjen, nëse premton e shkel premtimin dhe nëse i besohet diçka, ai tradhton. Prandaj të dashur besimtar, besimtari duhet që të bëjë një vetllogari për vetveten e tij. Ka 2 shembuj shumë domethënës për atë që don ta kuptoj se sa e rrezikshme është cilësia e munafikut, se sa e rrezikshme është të kesh cilësi në zemrën tënde për hipokritit, dhe bëhet fjalë për një rast me Omerin radiallahu anhu. Udhejfe bin Jemani radiallahu anhu ishte shoku i profetit sallallahu alaihi wasallam, i cili ishte edhe shoku që profeti alaihi wasallam kishte ndarë një sekret të madh. Udhejfes, profeti alayhis salam i kishte treguar me emra se kush janë hipokritët. Profeti sallallahu alaihi wasallam ja kishte shpallur Allahu subhanahu wa taala që kush janë hipokritët që jetojnë si musliman në mesin e muslimanëve. Dhe këto emra profeti alayhis salam do t'ia tregoj Udhejfes. Dhe pikërisht profeti sallallahu alaihi wasallam me urdhër të Allahut subhanahu wa taala në Kur'anin famëlart do t'u thuhet se ti nuk duhet të prezantosh në namazin e xhenazës të hipokritëve. Mbas vdekjes profetit sallallahu alaihi wasallam, Udhejfja ishte tashmë treguesi se nëse ai prezantonte në xhenazën e këtyre të vdekurve, do të thotë që ata ishin besimtar. Nëse nuk prezantonte, kuptohej që ata ishin munafik. Dhe ngjarja brillante në këtë mes është me Omerin radiallahu anhu. Omeri u bë kalif, imagjino sa kohë kishte që kishte vdekur profeti alayhis salam bashkë me Abu Bekrin, Omeri ishte kalif. Dihet ngjarja e Omerit radiallahu anhu që do të goditet me thik duke falur namazin dhe tregohet që në momentin që goditet dhe çahet në bark Omer radiallahu anhu i japin për të pirë diçka dhe nga që ishte çar stomaku, shikojnë që ajo çfarë ai pin do të rrjedhë jashtë. Doktori që ishte i asaj kohe i tregon që edhe pak jetë do të ketë nga plaga e madhe e parikuperueshme. Imagjinoni këtë ngjarje, pse tregova me këtë detaj kaq të vogël. Imagjinoni këtë ngjarje, njeriu është duke dhënë shpirt dhe Omeri mendon vetëm se ahiretin në këtë rast. Dhe urdhëron djalin e vet dhe thot urgjentisht më thirr
Hudhejfen të vi dhe të më takoj. Shkon Abdullah i djali i tij dhe thret Hudhejfen. Vjen Hudhejfja tek Omeri radiallahu anhu. Dhe imagjino çfarë situate njeriu po jep shpirt, ai e thret Hudhejfen dhe i flet tek veshi. O Hudhejfe, të lutem më trego. Dhe kjo është kërkesa e tij e fundit, sepse Omeri gjatë gjithë kohës sa herë që e takon Hudhejfen thoshte: "Aman më trego, a jam unë pjesë e listës së hipokritëve? A jam unë pjesë e listës së munafikëve?" Dhe Hudhejfe kishte premtuar që nuk do të tregonte askujt këtë, profeti sallallahu alaihi wasallam. Dhe në momentin e vdekjes, Omeri kërkon pikërisht këtë gjë. A jam unë prej hipokritëve? Të dashur besimtar, po bëhet fjalë për Omerin radiallahu anhu. Po bëhet fjalë për atë që ishte përgëzuar me xhenet nga 10 përgëzuesit me xhenet. Po bëhet fjalë për Omerin që ishte simboli i drejtësisë. Po bëhet fjalë për Omerin që kur ai este në një rrugë shejtani ndronte rrugë. Po bëhet fjalë për Omerin që profeti alayhi salatu vesselam tha nëse do të kishte profet mbas meje, ai do të ishte Omeri radiallahu anhu. Dhe ky njeri kishte frikë, a mos jam hipokrit në veprat e mia, a mos kam bërë diçka për famën time, a mos kam bërë diçka në emër të Omerit dhe jo në emër të Allahut subhanahu wa taala. Çfarë vet kritike është kjo? Çfarë vet llogarie madhështore që është kjo? Dhe Hudhejfja ju dhimbs Omeri kur e pa në atë situatë. Dhe i tha do ta tregoj vetëm ty dhe nuk ja tregoj asnjë njeriu tjetër. Ti nuk je prej hipokritëve, i tha, në listën që ka përmendur profeti sallallahu alaihi wasallam. U gëzua Omeri pa diskutim, por përsëri prap nuk i besoi dhe i tha djalit të vet. I tha shko tek Aisha radiallahu anha dhe thuaj të ka thirrur Omeri dhe jo i pari muslimanëve, jo prisi muslimanëve. Shko atje dhe thuaj, a i jep leje që të varrosem me shokët e vet, që të varrosej së bashku me profetin Ebu Bekrin, dhe ishte edhe një vend bosh në dhomën e Aishës që ajo e kishte rezervuar për vetë në saj. Dhe e merr lejen nga Aisha që ai të varrosej me shokët e tij më të afërt, ku edhe sot janë të 3 varret së bashku. Dhe pikërisht prap do t'i thot djalit e vet, o Abdullah, shiko, nëse në xhenazën time, në namazin e xhenazës time do të marri pjesë Hudhejfja, do të falet Hudhejfja, atëherë varrose trupin tim së bashku me profetin alayhis salam. Nëse jo, varrose trupin tim tek varri i të gjithë muslimanëve. Dhe kur djali i tij e pa Hudhejfen në saf të parë duke falur xhenazën e Omerit radiallahu anhu, më pas e varrosën Omerin së bashku me profetin. Kjo ishte një vet llogari që njeriu duhet të mendoj si po shkon të dalë para Allahut subhanahu wa taala, apo shkon të dalë pra me besim të sinqert, apo ka hipokrizi në të. Një rast tjetër që bëhet fjalë për Handhalën, Ebu Bekri radiallahu anhu. Dhe thot Ebu Bekri, o Handhale, çfarë keqe je me ka nxitim? Po shkoj te profeti alayhis salatu wassalam. A ka ndodhur diçka? Dhe Handhale do të thot, ne feqa Handhale, i bëri hipokrizi Handhaleja. Po pse si është puna, i tha Ebu Bekri. O Ebu Bekër, tha Handhaleja, kur jemi me profetin sallallahu alaihi wasallam, dëgjojmë për të, na flet për xhenetin, na flet për xhenemin, zemra jon bëhet sa malet, gëzohet, sikur ne shikojmë me sy xhenetin, sikur e shikojmë me sy xhenemin. Por në momentin që largohemi nga profeti sallallahu alaihi wasallam, çfarë ndodh me ne? Ndodh që ne ngatrohemi me punët tona, ngatrohemi me gratë tona, merremi me punët e dynjas, dhe pikërisht në këtë situatë ne e harrojmë ahiretin. Edhe unë jam në të njëjtën situatë. O Handhale, edhe unë jam në të njëjtën. Të shkojmë të qajmë hallin tek profeti sallallahu alaihi wasallam. Dhe shkuan te profeti alayhi salatu wasalam, ja treguan ngjarjen, ja treguan se si ndjehen, dhe profeti alayhi salatu wasalam do të përgjigjet dhe do të thotë se pikërisht nëse ju do të ishit në gjendjen siç jeni me mua, edhe kur shkoni në familjet e juaja, atëherë Allahu do të dërgonte me lajke të jetonin me ju. Prandaj tha profeti alayhis salatu wassalam, 1 orë dhe 1 orë. Pra ruani balancën, ruani ekuilibrat. 1 orë për Allahun, 1 orë për dynjan, që do të thotë njeriu nuk duhet zhytet në punët e dynjas për të harruar Allahun subhanahu wa taala, për të harruar ahiretin, po edhe që të kalojë në ekstrem në adhurim dhe të harroj dynjan e tij, të harroj familjen e tij. Por duhet një jetë e balancume. Por pikërisht dhe këtu bëhet fjalë për Ebu Bekrin, es-Sidikun, që edhe ky e vendosi në pikpyetje sinqeritetin e vet të dashur besimtar. Prandaj është shumë e rëndësishme që ne të vendosim në vet llogari vetët tona, me veprat tona, a dalim nga shtëpia
kur dalin për të adhuruar Allahun, për të kënaqur atë, apo dalin për të na parë shokët besimtar? A vim në namazin e sabahut për të kënaqur Zotin, apo vim në namazin e sabahut sepse mos do të na thonë shokët e kafës pse s'erdhi ky sot në xhami? Dhe kjo vetë llogari e sinqertë që njeriu duhet ta bëjë me zemrën e tij, do të dallojë besimtarin e sinqert, besimtarin që me të vërtetë kërkon vetëm kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala dhe që nuk ka asnjë grimc të dyfytyrësisë, të hipokrizisë në veprën e tij. Se pa diskutim vepra e sinqertë është vepra më e dashur e Allahu xhelleshanu. Prandaj dhe është shumë interesante që edhe surja Munafikun, të dashur besimtar, në fund fare do të përmbyllet mbasi shpjegohet kategoria e munafikunëve, do të përmbyllet pikërisht duke ju drejtuar besimtarëve të sinqertë, ku thot Allahu: o ju besimtar, as pasuria juaj, as fëmijët tuaj mos ju shmangin për adhurimin të Allahut. E kush e bën diçka të tillë, këta do të jenë të humburit. Pra o besimtar, pra nëse ju nuk i bëni të sinqerta veprat për Allahun subhanahu wa taala, nëse dëshira për të pasur pasuri ju largon nga adhurimi i Allahut, nëse fëmijët e juaj ju largojnë nga përmendja e Allahut, nëse vetpëlqimi se çfarë kam unë, sa fëmijë kam unë, sa pasuri kam unë, e çfarë biznesesh kam unë, e çfarë vilash kam unë, e çfarë makine kam unë, do të jenë më të rëndësishme në prekupimin tënd ditor. Dhe kjo do të jetë ajo çfarë do ta glabëroj zemrën tënde, do ta prekupoj zemrën tënde, dije që ky njeri do të jetë i humbur. Por nëse çdo mirësi që Zoti ta ka dhënë, ti e kthe në falënderim, në vepër të sinqert ndaj Allahut subhanahu wa taala, dije që këta do të jenë besimtarët e vërtet që do të triumfojnë. Prandaj lutim Allahun e lartësuar që çdo vepër ton të na mundsoj ta bëjmë vetëm për kënaqësinë të Tij. E lutim Allahun e lartësuar të na i largoj shenjat e hipokrizisë nëse kemi prej tonë në zemrën tonë. E lutim Allahun e lartësuar të na pastroj zemrën tonë nga hipokrizia, nga munafiklëku. E lutim Allahun e lartësuar të na i pranoj veprat me sinqeritet, veprat e sinqerta të cilat do të jenë shkak që ne të shpëtojmë para Allahut subhanahu wa taala. Allahu i lartësuar na shpëtoft nga hipokrizia, na bëft të sinqert, na shpërbleft me xhenetet e Tij të larta, siç jemi së bashku në këtë xhami. Wa aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minin. Astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.